Andrea, shi bo dalla ketëm shkel. Na le gjerin. Çat ka lol mat këtu. A pazë ketëm shkel, ketëm yt. Ej man, çao bomre. Pë, farere. Ça ke pimër këtu? Jo, mor sans kum bo. Çu, delëm për jashtë edhe më jesën vi. Zotri. Çe, o, umet. O, dragirasho. Et drejt në vit tash ti. O, balerina drejtit. Pako, et. Kape fryje që të të këshyri, sa ke pi, janë sa s'ke pi. Ja, ma, nuk e fry, fryje vetë, ma. Qëre qa pa thëmë. Ja kape fryje, ja ta rosi altin në cullë barkut, se që shpo më do këtë mu, leja shkej, prejve tash! A një të ka dojë më farë psikopati me... E gira, o shenë e unës, më kondë mirë dhe në kësha pi. Boza, boza, përka ditë në. U me tajmë? Ehe, në unën e dola vërgjit. Pih, pih, pih. Boza, shpejt një perforcim, se u bo puna mështë.